Përshëndetje të gjithëve, e kam kuptuar që një nga recetat tuaja të preferuara është lasagna dhe e ja përgatisim sot së bashku lasagnan sipas mënyrës time. Si fillim, kam gryer 2 kokra qep dhe i kam vendosur duke u skuqur me vaj ulliri. Dhe mbasi skuqet mirë qepa, i hedhim pak baget ose thjesht krip, por kjo më duket sikur jep një shije pak më ndryshe. Më pas vendosim mishin e gryer dhe karotën e kam gryer me rende dhe e kam vendosur mbasi është skuqur mirë mishi dhe qepa. Gjithashtu i ka vërdisim të gjitha dhe filloj me salsën. Unë me thënë të drejtën salsën e hedh gjithmonë me syp, por nëse e doni fikse i kam hedhur 6 lugë gjelle. Fillojmë dhe e trazojmë dhe e skuqim pak me përbërësit e tjerë dhe më pas fillojmë me erëzat. Unë për erëza i kam hedhur pak piper të kuq, gjithashtu i kam hedhur piper të zi dhe nga kjo që i përmban të gjitha llojat e erëzave. Dhe i kam shtuar 1 gotë e gjysmë me ujë. I lëm të ziejnë mirë për gati 15 minuta dhe fillojmë me përgatitjen e beshamelit. Si fillim, i hedhim pak gjalp dhe skuqim pak miellin dhe më pas i hedhim 900 ml qumësht. Gjithashtu i kam hedhur dhe pak krip. I trazojmë mirë derisa të fillojë të trashet. Dhe më pas, gjellën e hedhim tek beshameli. Unë gjithmonë e bëj kështu pasi është e njëjta gjë. Filloj me shtrirjen e petave. Hedhim gjellën, marrim petat për lasagna dhe i vendosim kështu. Pra një shtresë me lasagna dhe një shtresë me peta. Kështu do të jetë deri në fund. Më pas i kam shtuar pak djath kaçkavall dhe pak mozzarella dhe është gati për në furrë. Ju bëf të mirë nëse e provoni.